Një ndërveprat të cilat i zbukuron shejtoni ash magjia. Ku shejtoni e mbizotëron një trupin e birit Ademit dhe i nënshtrohet shejtoni dhe nuk e sfidon derisa ta ban shejtoni atë njeri magjistar falltor. Dhe një ndërveprat e shejtonit që janë kufër dinin Allahut Azza wa Jall, lipja e shërimit me anë të magjisë. Din e vlezër të ndërsh, se Allahu ilaçin e nisendi nuk e kalon ati ku Allahu e ka ndalu. Shpesher pyt muna, a ban të përdoret alkoholi për shërim? Allahu në alkohol nuk lën shërim. Pra ilaçi banat janë vetëm sebeb, a i që shëron ash Allahu. Nga se ditë së muarit me njëjtën smunje i përdorin njëjtët medikamente, njëjtët barna, njoni shërohet, tjetëris shërohet, për çkak se shëruës i vërtet ash Allah. Ka njerëz që shërohen pa barna, ka njerëz me barna nuk shërohen. Nga se a ka është bekpes e besimit ton që nuk shëron as hoxë, nuk shëron as faltori, për atë se lefët par ton në kohën kër njerëzit ishin të sëmur në vend veçanti nga magjia, nuk e preferoni njeri të specializohet dhe të vetëmohet, të përcaktohet për rukje. Se lefët tonë nuk e preferosh. E di përse? Që mos lidhet zemra e sëmurit me filonin. Kështë i filan ozi, aj shumë i forta. Kurse filoni jasas, kurse aj koran lezon ki koran. A që vërtet se sinceriteti ka dominim. Me gjitha ta vlejo të ndërsh, Allahu Azze o Gjelash shëruës. Fjale Allahu Azze o Gjelash e bereqet shme, që Allahu Azze o Gjel fjallën e ti e ka përshkërujten si shërim. E nuk ash hoqa që shëron, për atë nuk ka nevoj që ti trokit dirë të o gjallarve, ti e aj që ke mundësi ti baj shërukje vetës tonë. Arruat që këtë u treguam ilaçin si ka mundësi njeri u të banë rukje vetën e ti. Kër Ibni Kajmi tha ish në pranë vdekjes dhe qëllova në Mekke, ku nuk gjenjsh në ashë mjek, e mora një gotë zemzem dhe ledzova në ta 40 suratul Fatiha. Allahu Azze o Gjell më shëroj, tha këtë ilaç dhe këtë banë dhe këtë recept, tha e përdoshna dhe kër u ktheva në vendlingjen time, sa erë që e kam përdor dhe ju kam bështet dhe vetëm Allahu më ka sjell dobi. Pra nuk kanë shpa qeter që një hoqë që të i frije ujit apo të i frim të sëmuarit të mësishuarit. Ke mundësi dhe ti, a nuk e din suratul Fatiha? A nuk është Ebu Said el-Khudriu që nuk e lexoi pas Fatiha? Po Allahu Azza wa Jalla shëroj atë uqu sigur mos me pas asgjë, atë që e pat kafshuan gjarpëri apo akrep. E çka do me thonë? Do me thonë që na mos me shkuas të mjekët tash edhe si të mumja? Jo vlejo të ndërsh. Ka smunje shpirtërore dhe ka smunje të rupore. Mirë po ki hadith që e transmiton Imam Muslimi, ki kishte smunje të rupore se gjarpni apo akrepi e pat kafshu. Çka të ka të boje me l-Fatiha? Për këtë arsir, kanë thonë djetarëse, si kur që ndikon fjale Allahut Azze o Gjell në shërimin apo në smunjet shpirtërore, ka mundësi të ndikon dhe në smunjet të rupore, nga se Allahu nuk e ka përcaktu që Kurani është vetëm shërim për smunje shpirtërore. Mirë po është gjithashtu shërim dhe për smunjet të rupore. Amo çështje këti njeriut ishte se spatën lonë mjek pa e prunë të dera ti. Mirë po nuk kip të efekt barnët dhe thanë sigurisht ki mos ka agrak, që i dojmë dhe na, sigurisht ki mos ka shkel në diqka. Pra ndoshta gjini a shëndru në gjarë për na për na krep dhe ka kafshu. Pra ato e dishin se ka agrak, për deri sa barnët nuk sjelin, nuk japin rezultat. Dhe kjo ndodh edhe në spitalet bashkore,
kur njerëz kanë temperatura të larta, japin të gjithë barnat, me gjithë ata temperatura nuk zbret, ka mundësi kja shim si shumë s'ka të bojë me barnë. Për këtë arsijem, thanë cëli nga ju din me bojë rukje me fri. Ebu Said el-Khudri u tha unë, tha mirë pojna kur lipëm konak, ju nuk na qelet derën e konakit, për këtë arsije nuk ju frim derisa të zdjotoni ju, se nëse shërohat i sëmuar i juaj, na jipni 200 dele. Ta ja japin nëse shërohat. Pra ta disa djetarë thojnë nuk lejohet me morë lek për të frime vetëm nëse shërohat. Për shkak se Ebu Said el-Khudriu nuk ka morë derisa shëru. A nëse shërohat të lejohet. Për shkak se ti e ke bo mjekimin mirë, për rezultatin nuk ka dhonë, pra në kompenzim në shkafi të merë. Kështu ka dhonë disa prej dietarë. Ebu Said el-Khudriu ka morë në kompenzimin e shërimit të ti, nga se mjekimi ti ka dhonë efekt, për këtë arsije kjo ka leju ati, edhe pse sahabët shok të pejgamberit Allahut nuk e kanë përdor këto dele derisa e kanë pyet pejgamberin Allahut, ku pejgamberi Allahut thotë: "A keni ajo ka me diçka?" Thotë: "Po." Thotë: "Më jepni edhe mua një ise me apo me dije se kjo është halal e lejuar." E ki njeri vërtet kishte pasur grak. Çka i lejoi Ebu Said, çka i lexoi Ebu Said el-Khudriu? Transmetohet me i transmitim shtater El Fatiha. Me që këtë fatja u shëru, provoj e ilaç dhe për smunjën tonë, për vezveset e tu, provoj e për depresionin tonë, provoj e për të gjithë smunjët që i posedon në veçanti, smunjët shpirtërore, se elhami ash ilaç. Për këtë arsije mësone këtë sure dhe lexone. Falnu me këtë sure dhe bani rukje vetës tuaj me këtë sure, do të shifni efektin të mrekulloshëm, të çuditshëm, ku Allahu Azza wa Jall këtë Kurani Kerim, si që në ka bon status, si në ka bon kushtetut e jetës ton, këtë Kurani Kerim në ka bon dhe ibadet, afërim dhe Allahu, këtë Kurani Kerim dhe në ka bon shërim. Allahu ka dhon shërim. Pra do leo të ndërshëm, mirë po shejtoni çka bën njerëzve, ja dashuron veprat e liga magjin. E në veçanti populli çka thot njeri pizorit, po shkoj ke edhe në derën e armikut. Na shkojmë të magjistar, jo piqefit, pizorit. A ka dikur që i shkojnë piqefit? Dhe në kohën e sprovave ne, s'ka problem, i thirmi kanë do me ta maru shpijen të onë. A ka mundësi dhe atë bujkun me therë me të marush villën tonë e shpijën tonë? Jo, pëse a i zdi. Po pizorit se s'ka punëtorë, s'ka majstorë, a banë edhe ata me therë? Pa do lehet të ndërsh. Allahu nuk ka bon i loqë të ato shejtanë, se ato janë bashkë punëtorë të shejtanëve. Dukët se një shejtan të nëzirë, një njëzet tile me veti. Tile testament që me met me ti. Pra atë pejgamberi Allahut na mësoj neve, na tregoj Allahun Kurani Kerim dhe thot: "Wa tebe'u ma tetlu shëjatin wa ala mulki Suleiman, wa ma kefara Suleiman, walakin në shëjatin e keferu, ju allimun e nase sih." Ato i njekën mësimet e shejtanëve në kohën e prengan koha e sundimit Suleimanit. Dhe pretendoshin dhe thoshin se Sulejmoni i ka sundu gjinët me këto mësim, me sihr. Për çka këse libret i ka voros në kamt e ti, e kur pas ka dek Sulejmoni i ka nxerë këto libret dhe i ka mësu. Allahu i demanton krejt këta të cilët shpifin ndaj Sulejmonit a.s. dhe Allahu azza wa jall me një rresh thot: "Wa ma kefara Sulejman, walakin në shëjatin e keferu, ju allimun e nase sihr." Ka thonë Sulejmoni a.s. nuk ka bo kufr, ndërsa shëjtanët janë ata të cilët kanë bo kufr. Për çka këse janë mësojshin njerëz e magji? Pra mësimi i magjis është kufr. Pra thonë të pejgamberi Allah në bilë në këtë dhe:
mos shkoni me pyt një magjistar dhe një falëtor, edhe pse janë shumë dhe janë bon kalabalëk ato. Ngon e neglijenës, ngon e lonje të përmenjës së Allahut Azza wa Jall. Janë shumë me një lagje i gjenë 100 falëtor. Përse? Për shkak se është braktis libri Allahut, është braktis namazi, është braktis leximi Kur'ani Kerimit, janë braktisën urdhat e Allahut Azza wa Jall, është braktis urdhin e të mirë dhe ndalesa nga e keqe, për atë janë shfaqë shejtanët publikisht e bojnë sehrin dhe kufrin dhe magjin dhe falterin e tyre. Për atë thotë Allahu Azza wa Jall, janë ata të cilët ka bo kufër, pejgamberi Allahu tha mos shkoni te ai, nga se ai që shkon në vetëm ta provoj. Ka njerëz të cilët kanë dëshirë me provu. Thot ai cili shkon vetëm me provu, edhe pse nuk i beson, 40 ditë nuk i pranohet namazi. Pse ka thonë pejgamberi Allahut këtë? Që të na sfidojë mos shkojmë te ai shejtan. Ka thonë nëse i beson valla kesh, be gjigjali kanë shma mirë. A i cili i beson ati, thot ka bon kofër mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra bojkoti tyre është i domosdoshëm, nga se sihri, magjia, faltoria, vlejo të ndërshëm, krejt të janë vepra të shejtonit që ja zbukoron birit ademit, që a i bashk me veprimet e ti, bashk me bashkëpunëtorët e ti, bashk me argatet e ti, të jetë banori gjenemit. Allahu na rujt prej sherrit të tyre.